Këtë 29 nëntor në 80 vjetorin e çlirimit, Narcis Stafën e gjejmë në varrezat e dëshmorëve duke ndëruar xhaxhan e saj Qemal Stafën, një nga dëshmorët e parë të luftës antifashiste. Janë dy ditë historike që unë i ruaj me shumë respekt, dita e dëshmorëve 5 maj, që është dhe dita e vrasjes në mënyrë heroike të xhaxhait tim Qemal, po është dhe dita e çlirimit të Adheut 29 nëntor. 1944, unë nuk e harroj kur këto ditë dhe do vazhdoj gjithë vitet e jetës time, sepse është dhe një amanet i babait tim. Madje si homazh për këtë datë, vëllai heroi të popullit vendosi të kurorëzonte dashurinë me bashkëshorte në 29 nëntor dhe këtë e zbulon për herë të parë vajza e tij. Edhe lidhja martësore Timati me maman time shënon datën 29 nëntor. Me këtë dua të tregoj sa e shenjtë ishte data e çlirimit në familjen Stafa. Besa e Qemal Stafës shprehet se është rritur me figurën e një idealisti, me aftësi të mëdha intelektuale, por dhe një botë të madhe artistike. Një revolucionar që e mori vdekjen si të linte, ky nuk ndali se krijuar i celulat antifashiste nga veriu në jug të Shqipërisë, i takon merita e kësaj lufte, bashkë me gjithë heronjt e tjerë, se mbas Qemalit u vran dhe shokët e tij. Për Top Channel, Narcis Stafa kujton dëshmit për vrasjen e Qemal Stafës në 5 maj 1942, kur në rrethana misterioze u zbulua baza ku ai qëndronte ilegalisht. Mbaj mend nga i mat dhe nga shokët e xhaxhait tim dhe nga dëshmitarët okular, kur të gjithë shokët që ishin në bazë shpëtuan, i vetmi që ra në këtë rrethim ishte xhaxhai im Qemali. I mat nuk e hapi kur këtë temë se si vllai i tij nga të gjithë rrethuarit ishte i vetmi që u vra, por me një breng që shokët nuk duhet ta linin në balt, por të luftonin krah tij. Por figura e Qemal Stafës është anatemuar vazhdimisht pas viteve 90. Për zonjën Stafa, kjo është baltosje e kontributit të tij në një nga luftrat më të rëndësishme në historinë e vendit. Po ky është një paradoks për familjen tonë, sepse një antifashist që edhe student në Firenze filloi të lidhej me grupet e studentëve antifashist të italian, dhe si mund tjetë ai bashkëpunëtor me fashizmin. Nuk ishte faji e herojve dhe faji e rinisë shqiptare antifashiste që u vendos në anën e dur të historisë dhe fitoj luftën. Xhaxhaim nuk ishte vetëm një eksponent i rezistencës antifashiste, por ai donte dhe bashkimin e trojeve shqiptare që kishin ngelur në mënyrë të padrejtë jashtë territorit të vendit të tij. Me gjithë këto ide për parentare, si mund t'i vesh këto epitete të cilat për familjen tonë është e dhimbshme?